Shtetet laike evropiane janë krejt, ama një shtet në Evropë që nuk është laik, Gjermania. A ka? Të gjitha. Ama një hap tjetër, pyetje tjetër, ama një shtet në Evropë që i thot fesë të dera që tje. Përpos që në shtetet Ballkanit ato shqiptarët, edhe të Kosova me theks veçantë, pse Italia dhe deri në Angli dhe deri në Skandinavi dhe deri në Amerikë atje, pse presidenti, kryetari i shtetit, kryeministri, gjykatësi dhe të tjerë, a nuk betohen në Bibël, në librat e shenjtë përkatës, librat e po. shenjta, a nuk e kanë priftin, këshilltarët veten, secili institucion i lartë që ka të bëjë me publik, A nuk e ka kisha rolin e vet? Nuk e ka vendimmarrës në politikë është e vërtetë. Po, vendimmarrës jo. Po e ka rolin e vet ndikues më të madhe në fusha të ndryshme të shoqërisë, sepse ka ndikim. Logjika thotë që fenë edhe sado që nuk je fetar, edhe nuk e praktikon, kur o popullit fetar, politikani kënë udhëheq. Ai udhëheq lopt e në shtallë, a njerëzit në rrugë e në qytet. E drejtë. Nëse udhëheq në rrugë në qytet njerëzit do të me këqyrë, a janë budista, a janë ateista. Nëse janë ateista, jo që hoxhën dhe çau kë, çau kë, çka ka kallzu prralla kë, hiç që të shpia. Nëse e çon priftë, çka bo kë, ra, çka ka bo kë, të shpia. E çon rabi dhe të shpia. S'do foj, o kry mesele. Po nëse janë budista, ja çon budi. Pra ti je i mendimit që bashkëjetesa fetare ekziston, por nuk ekziston një bashkëjetesë midis Në koordinim, koordinim. Në koordinim, po. Në koordinim i mirëfillt, ku krerët fetar duhet të ofrojnë krerët politik, politik duhet të ofrojnë. Të ketë një pajtueshmëri midis politikës dhe duhet të ofrojnë, duhet po. Kryeministër është marrë mos me pas kryeministër, kryeministër i një vendi që ka 5%, 10, 50, e limë 90%, e 95%. Pra ti je i mendimit po, që do shkoje, do shkoje pa asnjë lloj problemi tek çdo kryetar shteti dhe të bëje detyrën e këshilltarit? Po, po do të me pasë, ai ka obligim e ka. Ai e ka obligim moral, edhe do t'ja bëjë edhe obligim ligjor vetë aty që vijnë masandej. Me pas sepse në çështje të fesë, a është vendimmarrës? A është baba i qatij kombi ke qaj njeri po? E mirë, qysh din ai me më sjell me trajtu qata njerëz çështjet fetare? Kallzo, ai do të gaboj. E pse me gabu një njeri i madh që është presidenti? Pse me gabu një njeri i madh me pozitë të madhe që është kryeministri? Pse me gabu? Kurse për punë të fesë, sikurse në ekonomi, pse ka këshilltar në ekonomi, pse ka këshilltar në sport, në kulturë, në politikë të jashtme, të brendshme, pse ka këshilltar në mënyrë që mos gaboj, se nuk e gjithëdijshëm ai. Pra edhe nga ana e fesë, ani pse më pak, natyrisht nuk merret shteti shumë me fe, por me atë çka merret. Janë do Bajrama, do Ramazana, do tubime se thati të gjithë popullore përfshirëse. Mendoj që do ta ketë edhe për çështje shoqërore, do ta ketë shoqërore, pra, luftime të dukurive negative, qysh me luftu.